Shumë prej neve prindve, çka kemi bo, ne kemi mbyt fëmijët e tonë duke i qenë për kurse, për njohuri teknike, për atë 15% e për 85% kemi punu fare. Më dhe kjo sa është e rëndësishme. Në qëfë si prind punon që aty, po shkolla nuk e ka që atë program. Atëherë kjo është një ndesh mes këtyne dy institucioneve, familje dhe shkollë, edhe çka kem ri kur gjatë, sepse në shkollë duhet me mësu, me shkru, me lexu, shumë pak mësohet për sjelljen, për edukimin. Dhe zakonisht është ajo fjalia, edukatën duhet me marrë familje, po, unë pajtona plotësisht. Por a edukat, që fëmija hinë në klasën e parë, duhet me vazhdu edhe në shkollë. Duhet të praktikohet pastaj në shkollë, sepse nga njerë vetëm fjallet edhe edukata familje duhet... Nuk është e mundur që automatikisht me u praktiku. Sepse fëmija është duke kriju një identitet. Fëmija është duke u rrit. Dhe ajo duhet me vazhdu ajtë cikël prej familjes edhe në shkollë. Po. Nuk ka një edukat qytetare është një landë ku mundet me umësu diçka. Po edhe ajo është një orë njoftë, nëse s'gaboj, nështë atë e din ma mirë, një orë njoftë më duket është ajo lanë. Edhe është e lënë pasdore, e thash. Nuk është dhonë rëndësi kësaj, edhe unë e mendoj, edhe besoj bëndshëm, që prej shkollimit fillor, e dej të aja akademik, duhet gjithsesi tjetë pjesë përbërse inteligenca emocionale. Se kjo neve na e përparësi njët, në biznes, në karierë, se gjithmonë edhe shitjet, shitblerit, bon me emocione. Do shta t'ja ndroj me emrin e lanë, dhe si o edukat shtetare, po t'ja lëm inteligenca emocionale kapet më letë. Pastan libri inteligenca emocionale që është një libri fantastik. Daniel Goleman. Edhe nuk mjaftën njëherë me ledzu, duhet disa herë me ledzu, kush don me umar me atë fush edhe për me e kuptu tamam thelbin. Po aty e shpjegon ti për mirë që njeriu gjindshmëria e njeriu të njëjtë është shumë më e lartë, ka shumë më shumë efekt se sa që ti je i ditur. Ashtu. Kisha pas qef personalisht këtu me pyet Albulenën, sepse si një ere jeni profesoresh në Universitet në Amerikë, edhe sigurisht ke kaluar në etapa të ndryshme të jetës, ka pasur ambicje që i përmende në fillim. Si ke menaxhuar ti këtë pjesë dhe a ka pasur raste që ndoshta ke pasur ndonjë lakmi të lehtë apo ambicje për të arritur? Lakmi të lehtë jo, ambicje po. Mendoj që gjithmonë kam pasur, po si që ti ka pak më herët e kam pasur. Sa është vështirë, domethënë me deportu në një vend si Amerika, për shembull, që është një oqean. Me thënë të drejtën, më vështire kam pas me depërtu në Kosovë, por shkak se këtu lakmia e mbizotron ambicjen, punën e ndershme, për kushtimin. Shumë e vërtet. Problemet i kemi qysh prej shkollës. Në Kosovë, për shembull. Po, këtu nuk kanë qenë pengesa, kanë qenë kritere standarde, që për shembull, për me arrit diçka në punë, nuk ka vlejt as shkollimi, as përkushtimi, as ekspertiza, as puna e madhe, ka qenë ose, do më thonë, qesi politikës, ose njerës që kam pas mundësit më dha materiale mi ofru dikujt një shtëpi, një banes, një tokë para, po politika, do më thonë ajo, edhe ka qenë një kriteri treta, ajo kryesisht ka të baj, do më thonë me në emision me shprej ndoshta nuk është shumë e hishme, po pedim për çka po flasim. Me qenë se unë si kisha plotësu asnjëra nga ato